Mirëmbrëma valla, mirë se erdhën këtë emision të kësaj javën Kosovë Show bashkë në emër të publikut ton, stafit ton dhe të gjithëve atyre që e bëjnë këtë emision, ju themi mirëmbrëma. Këtë emision, këtë pjesë parë ja kushtojmë Arbijonit, një djalë i ri 5 vjeçar i cili javën e por në këtë javë ndroi jetë një djalë bukurosh, një model kids i cili ishte në prag të marrëveshjeve të mëdha për marketing në të firma më të mëdha që ekzistojnë në Evropë, siç janë Zara e shumë të tjera. I kemi dy prind e Arbijonit në këtë studio për të na rrëfy këtë rrugtimin dhe ngjarjet që ndodhen me djalin e tyre. Zoj, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Avnor, mirë se na erdhe. Mirë se ju gjetëm. E di që keni kalu ditë vështira, e di që keni kalu ditë të dhimbshme, sepse djali juve i vetëm ndroi jetë, ngushëllime në emër të publikut dhe këtë stafit tonë dhe këtë shqiptarëve që po na ndjekin këtu momente. Faleminderit. Tregona pak rrugtimin juaj. Jetoni në Evropë, në cilin vend? Jetojmë në Finland, kemi shku që 3 vjetë në Finland, atje ma herët ka shku burë jem. Pasta jemi shku në ne, unë me Arbijoni kemi qëndru në Kosovë, gjatë asoj kohë Arbijoni ka bon marketing dhe me thana për butika si A&M në Kosovë që është, ka qenë agencionin e Kins Model, të fitore majaci, edhe Arbijoni ka qenë një fëmi që ka do shumë fotografin, gjatë asoj kohës që kemi shku prej Kosovë me jetu në Finland, edhe atje mam a ku me vazhdu prap me fotografi, mam që shkëna me abotash, Arbijoni e kemi registru një agencion, edhe atje në agencion normal që kam këqyrë dhe me thonë qëfarë qëfar ku e ka pasaj ma heret, edhe kam pranu me her, ka pas me fillu me bon marketing në H&M, në Zara, në Finland, për fati tina dit dhe me thonë që ka pas me shku për një bon marketinget, a dit Arbijoni veç urdzun qirë dhe, edhe unë pëthërën telefon ma së 2 ore, para se me shku në qërë dhe, më pa mamë sot këmë bosh shumë ideal i mirë, edhe asë nuk me qaj në qërë dhe asë kur që veç ku me nejtë shumë qëtë. Nuk u bosh ku shumë e gjatë, 2 ore shku në edhe më pëthërën mu, unë isha në shkollë, edhe po më thëtë mësusja do të marë pa tjetër në për Arbijonin qërë dhe, edhe po thëtë mësusja që Arbijoni ka qenë shumë keqë,
Jemi befasu se ka qenë një fëmijë shumë I shëndoshë dhe shumë mirë ka qenë. Për një herë ishë bon gjendje katastrofë, para dy ore që shëqovan qërë dhe të dhe që shëmura u konë gjendje shumë shumë keqe. Dhe më thonë, në kohën kur ka pas lëndim ka qenë 3 vjetë. Po, 3 vjetë. Arbijonit ka njësë këtu karierën si model. Ishte këtë fëmijë të bukur, por Arbijonit ishte një fëmijë shumë I veçantë, shumë I bukur, shumë fotogenik. Po, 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 e ka da shumë fotografi. Dhe më thonë, në kohën kur ka pas lëndimin, djali ka pas vetëm 3 vjetë. Po, 3 vjetë. Sa zgjati më ndi kjo? A u intervenu me ko? Po, kjo zgjati kemi dërgu në spitalin e New Children Hospital, që falim dërëj shumë për kontributin që kam bo për Arbijonin që 2 vjetë. I këna pas familja jonë, u konë ajo e para që në kam bështetë vazhdimisht, përveç familjes që I kemi atje, motrave, gjithë atje që I kemi familjarë, u konë shtylla e parë që në ka dalë në këra. Edhe në kanë shtinë atë folenë e vete, në kanë qilë derën si me konë... Nuk keni tajtu si tuj? Jo, asë një herë nuk në kanë shikunë atë që kemë, gjithmonë në kanë marë si familjarë të vetë, si me konë banorë të atyrë. Edhe mos nashta është e te për të me folë për atë spital, se është spital te për I mirë me staft, nuk ka staft, në thëmë nashta në krejtë botë, nuk ka staft matë mirë, matë mëshirëshëm se ata që kanë bo për djallin tonë. Arbijonit, kur ke shku ti në Finland? Cilin ku? Unë kom shku në Finland me 17 prill 2017. 17 prill 2017. Këtë ndruatje vetë një kohë, pastaj ka orë zonja dhe djali. Për një vit e pak, kom që ndruatje, me kom punu, dhe mas nej, është orë kuha, edhe ka orë djali edhe nusja. Mas 10 mujve, djali, që shë e tregoj edhe mimuza, djali vetë se u... Kapsu lëndim. E kapsu një lëndim në qerdhe, edhe lëndimi I tina... Unë njëherë me nduva që mos është një lëndimi vogël edhe trajtuhet edhe kuruhet pak ma letë, po mas 24 ore, kur e qumë në spital, mas gjitha ty në kontrolave, analizave që I bënen ata, erën për fundim se Arbijoni e ka një tumor mbi veshkor. Emni në tumorit e ka pos neuroblastoma. Një tumor I cili fëmive ju shfaqet prej moshës 2 vjeqare dhe në moshën 5 vjeqare. Shumë rëziku potencial është mi ju shfaqë këtyne moshav. Po që fatin e këshumë pas na të djali ju, zote kishë pas shkru që ashtu, edhe mas nej, mas gjitha tyne kontrolav, mas gjitha tyne analizav që I bënën e dullën mjek me përfundim me këtë përfundim diagnozës edhe pastaj vazhdum me trajtimin e tina vazhdum me datën 27 prill kanë intervenu me operacionin e par edhe kirurgu maj mirin Finland për fëmi e ka operu djallin ton edhe mas asoj dite erdhë në përfundim kirurgu që tha Arbijonin e pastrum totalisht nga tumori edhe kështu që kjo nuk ka më kur gjënë tërëptina edhe nave që u gëzumë shumë Ramazani filloj ke me një maj edhe thamë na Allahi na bekoj e shëroj minëren vazhdoj mas 2 muje me thonë ka mesi qërshore që ashtu I kish kontrolat vazhdimisht edhe ku shku me I bo analizat e rodhës aj ju zbulu prapë se ju ka formu E kjo neuroblastoma është kancer I cili me një pik gjakut në qëfëse depërton ose ka e operojnë, bjen, kjo automatikisht shfaqet. Është në formë gjellit. Ata I thëshin formë gjellit. Një pik me rot gjak dikun, me në rrën shfaqet. Ju shfaqë për seri, vazhdun me kimioterapia të rovës, vazhdun me kimioterapia, terapia. Operacione prapë, 3 operacione. Dhe më thonë, 3 operacioni ka kalu. 3 operacioni ka kalu. Të më dha. 3 operacioni. Ka 6 orë. Prej këtu, diri këho, prej këho, diri këtu, e këni. Zoj, ju keni qenë vazhdimisht me djali për arsye se Arbijonit ka qenë edhe jashtë, ju keni qenë këtu. Qëfar kujtimi është ndani për
djalin, ose sigurisht shkëtimet më të mira. Për Arbijonin kemi kujtim. Ka pas kërkesa, ka pas ëndra, ka pas ambicie. Po, Arbijoni u ka një fëmijë shumë energjik. Arbijoni, edhe pse i ka pas gjithë këto smuj, Arbijoni kur nuk u dërzu. Arbijoni u shkun ashta e ka bën ato fotografimet magnetike dhe i ka bën me anestezion gjithmonë. Arbijoni me herë për anestezion u qunë, nashta ka ngoa dhe ka lu. Kure pa ishin në rrugë njerës, të ishin, a është që kjo smut? Nuk po e dina që smut. Po edhe gjatë kohës, dhe më thonë që i merë këtë terapit, Arbijoni e shumë disponim. Do të këtë që nuk ishë në venë në reportin ku ishte, që ishin në report tjetërin, edhe krejt ato motrat infirmierit, kishin qef me nejtë të kë, të ishin, kërë ke doktoresha Arbijon, që apjo bënë në motra, që po kanë që krejt ma steje, se i shtike, qatë që kontëmi që i shtike me kesh, po e ka pas energjin e mirë, kur nuk u dërzu, kur asë një herë nuk u dërzu. Arbijon ju ka një fëmi shumë i mëshershëm. Momentin që e ka pas e e këqyrë këtë televizorin, jetimat e balkonit, që e këqyrë shumë, ma mbre shumë gjuna që ta, që me bu për ta. Gjithë mund e ka pas, mu stilojnë a dikon keqë. Ma mre onë për blitë që të lodër, po ata Kosovëse që i pajshëm, ma më kujën këta asmija a bëjke në Kosovë. Ma më, a kanë ata asmija në Kosovë lodëra? Gjithë mund e ka posë atë mendjen, të ja bëjt gojlën edhe tjetër kujna. Fëmive tjere. Edhe fëmive tjere. Gjithë së herë bëjke me flejtë, ma më, hajde bojna lutje tash. Ma më, apo lutëm bre edhe për fëmi Kosovë? Ma më, apo lutëm edhe për hoxhën Fatmirë, dhe me thonë se ka dorën, apo lutëm bre nashtë Allah ja shërën dorën. Mam, edhe për hoxhën Shefqet dohet mu lutë se shumë e duat hoxhë. E ka taku sigurisht? Po, e ka taku në emision Super Sfida, ato e ka taku. Edhe shumë e ka pos për qefje, nuk pritoj keme në dëgju fëmija ligjëratën e hoxhës, diçka është si një fëmi nuk mundet... Një fëmi 5 vjetë qarë... Një fëmi 4 vjetë, 5 vjetë nuk ka mujt me përbalu, dhe me thonë, dëgjim nuk ka pos nerva që shtojnë me ngu që atë ku... Po, gjemë për shambull, po kjoj ka do shumë, u konë shumë i letë. Na befasume dhe unë tash, mas i ka vdekë, jenë të i menu në desene dhe të thonë, më rarë që kjo fëmija jemë, që shka menu ka të shumë, asë njëherë nuk ka lypë në dim prej i loqëv, gjithë ka thonë, mam, unë e du veç Allahëm ma mejtë dhimëten. Së thonë, Allah është për mu që ditë, se fëmija për një që të shumë veç diqka është se na injekcion ose diqka, me herët me rohen, ose mjeku në veç prezinca e mjeku të shtërshon, me herë iku nëse janis me kajtë kjo ju. Ma mu tash Allah më ndimon edhe unë këmi kalu gjithë qka. Gjithë qka këmi kalu. Arbijonit ju keni një ditë lindje, dhe përdojnë një of 10 orë, 12 orë keni të njëtë një ditë lindje me djallën e juj, që tash mund të themi ndjerë. Po, ofër që ashtu ka dorë zëte që na, unë e kom me 31 korek, a i me 30 korek. Edhe nuk e harroj kur një video kur ju më konu në atje, a i në Kosu, ma pa të që të e bo, kështu me video, nuk di ke me thonë gëzuar, po gëdhurar, Bobi, tash kur e shë, më emocionën shumë. Në ka po shumë për shtipi edhe për njerë syje së ndu ju kemi ftu këtu. Forca juj, se me hub një djallë dë vetëm, është sigurisht nuk ka ndjenë ma të modhe edhe ma të rronë edhe ma emocionale. Qështë për përbaloni ju gjithë këtë emocion? Qështë e kemi po dhe ceremoninë në varrimit, e kemi po gjithë shka që ka ndodhe dhe jeni ka aqë të fort, aqë të pa përlotën, si ka mundësi një nonë edhe një babë, mes me pas asë një emocion të shfaqën për djallin e vetëm që se kalmo. Shpetim është, këto është momentin që ka vdikë para se me vdikë djali. A i djali u konë një njeri që nuk ka dosht me kojtë edhe nuk ka dosht shtuj na me vajtu. A i u konë një njeri vetë, 2 vjetë ka bu sobër, për që kejtë smundjen që ka posë kërkush nuk ka mujtë me një atë mi të kojtë. Se u konë shumë i fortë, shumë i fortë u konë. Edhe ta shumë në pomenoj një sen, edhe momentin që ka vdikë, a i në qatë sekundë vetëm ma ka shtërëngu dorën që shto edhe më ka këqyrë një dhe ka busqesh. Edhe në qatë moment, unë e i këmë thonë, qëtash nuk du më janë i zonin, kur kujna të kojtë, që i këmë posë të familjarë tjerë, thashtë se qëtash, po du më veç më ja dërzu Allahot,
Edhe mi mbledh forcat krejt me bu sabër qysh ka bu ai fëmi 2 vjet. Për neve nuk na ka mërzit, na shta u konë shumë rën, pa e majke veti. Edhe unë përdu me mos më mërzit, qysh ka bu ai sabër me bu edhe në sabër. Me forcu veti në kitë gjendit që kemë. Edhe mi dhonë shembol se edhe prindve tjerë. Qyre, Allah na sprovan neve mënyra ndryshme. Po dikon ashtë e sprovan që rast jonë që ja merë fëmin krejt. Po nuk do të më dërzu, prap do të me jetu. Se i shola na mojmë shpresë që mu të akullë në botën tjetër. Edhe tash na nëse vazhdimisht kojmë e vajtojmë, do me thonë pehupum edhe për këtë dynjo, edhe për na dynjo. Që ma mirë perujmë për në këtë dynjo e këna hu, ma mirë perujmë për na dynjo. A mënërë ty të karas më pak me djallin, sigurisht se ke qenë edhe jashtë edhe... Mi muzës ma shumë i karam, ose të nkuhën me qenë ofër tina. Po, thuj se të nkuhën i karo. Une, edhe pësa i ka konë smut, vitin e por, une kumë vazhdu me punë. Unë nalësha, kur kishë operacione, kur kishë kutë fështira, unë nalësha dhe isha në spital me to. Mas ne, kitë vitin e dytë, mas tëmë, funin e vitit dytë, zotin e falin qiken. Pas jetë gjatë. Falemderit. Edhe atje, për kujdestaria, në atë moment, kër jënë dy fmi, njoni të akon babës, njoni të akon nonës. Se nona nuk ngarkohet me dy. Me të dytë. Se është e pa mëshme me përbalu. E është ma të i për, kër është në gjendja e jarë zakonshme. Lirisht më në me thonë e jarë zakonshme me shumë ujnë tina. Sigurisht e po. Po, unë e mura për kujdestari djallin, edhe në atë kutan që unë e isha në spital me to. Ka dorë zëti pak, po hi pak në kronologi, unë si fmi, dikun për moshës 8-9 vjeqare, ja kom njës, na i na besimtar, na e besojmë Zotin, jem musliman, edhe unë e kom fillu me praktikimin e fesë, qysh në atë moshë. Ka një herë shkojsha, ka një herë nuk shkojsha në gjami, ka një herë ma shumë shkojsha, ka një herë ma shumë shkojsha, po që gradual, edhe deri ta shkojëm. Edhe të ingu hoxalarë, si hoxen Fatmir, hoxen Shefqet, e kem nderin edhe privilegjin që i kem kësi hoxalarë që i nakshilojnë edhe namësujnë, edhe momentet më të fështira me sprova që na atakujnë, dim me përbalu dhe dim me afru vetën me fjallët e tyne që ata namësujnë. Edhe une e praktikojsha edhe nëso isha në spital, e krysha namazin që e bëjsha, edhe aju që i keme mu, babë dhe unë po du me ty mu falë, se fëmija që ka të bënë prindi, edhe aju bënë. Tu po. Edhe aju thëjke ishtë të morë kimioterapi, aju së me ke mu që për i shtratit, se ishtë plët kabla. Edhe thëjsha, ani babë, shtriut, reshtriti, edhe shtrit mu nëshë mu falë. Unë e u falë që a ofër shtrati tina, a ju falë këratë. Kër ja heke koblat vike, vokti për me namazin tjetër, unë e u që isha falë, babë dhe me të përdu me ardhë më falë. E vike u falë keme mu. Edhe e kënë, një merit shumë të madhe e ka dhe nona e tina, se e ka eduku në qatë frymë. Frymë islame, frymë se zëti është një, se nuk ka tjetër posti, se qka të që na do të me thonë amen, se prej zotit jena ata e kena më këthy. Edhe u falë që me tozë, sa që bile për vitin e ri, kur vishin doktorët atje me dhorata, se cili doktor që vike me dhorata, se shumë ju kushtojnë rëndësi. Edhe kur i bishin dhorata me babadimrin edhe me sene, dhe ke qëto me babadimen unë nuk pedu, se unë jam musliman, nuk edu me babadimen qëto. Ose momentet kër dëjshin mi plasë fishek zjarët, ajo pjesa e Helsinkut atje, duhë këtë krejt, e vike doktoresha dhe ke Arbijon qukëshure, se po plasin fishek zjarët, dhe ke, aje muslim, edhe veç bike flajke, ose tjetra, jënë dërë që duhet me i përmend, pa tjetër se jënë specifike. Këtë që ka ndohë, kemi qefëson dhe me ndohë me publikë ndohë. Shkojke me morë anestezionin, për me hi në i fotografim, o në i operacion, edhe kur ja jepshin ata anestezionin, doktort, thëjke, a dënë me po onër babadimni nëse në i sen?
No, I am Muslim, thank you. Ja, jep ke shembull, se çat frym që u rrit edhe e shfaqke. E ka prediku. E shfaqke, po. E ka pas karakterin shumë të fort. E ka pas karakterin shumë të fort. Nuk ka mujt me lukur kush me ta. Me karakter. Nuk ka mujt me diqka me mashtru se po të bi dhurat ose diqka me andrë shumë endjen. Po në shumë të mi interesant aj. Mirë, a fjallë të fundi po më interesojnë. Qa keni besedu? Fjallë të fundit. Para se me vdik, Arbijoni ka thonë 4 herë shahadetin. Arbijoni i ka ranë men në qatë moment edhe për motrën e vetë, 8 mujtarë si është. Êshtë që edhe tha mamë, qërë mu si ka me di shkam fët jarë së motrës vetë, edhe këqërë në mirë jarën. Edhe në qatë moment a i veç filloj që së mujke ma me folë shumë. Po moment i fundit u konë që Arbijoni vesh ma ka lypë dorën të emë, që mu përshëndit, edhe ma ka shtërëngu shumë, edhe unë ka kesh, edhe ka dhonë frimin e fundit që ato. Më pas ato ofër, se pak ma herët ka fillu dëfar si theshin si gërë që atje, du me thonë fillojke vetë që mu kuqit, edhe djali agjës temi ka nejtë shumë ofër, edhe motra e ka nejtë shumë ofër vazhdimisht, se theshin ju të ri edhe mos t'ju dojnë në ato momente, se ishë fështirë me po në ato momente. Edhe menun si të njëtën sanë të në me ka prapë, po në momenti që ma ka api dorën edhe unë këqyri të shoj frimin, thash aty në vlenë e krej, thash se kë shkoj, thash. Edhe asë nuk unë kajt, asë shumë e qetë. Që kjo në ka po shumë përshtimi, që shka mund si asë një lëdë, më thonë është një dishka shumë e madhe, kur njerëzit mu i me qëndrunë kësë të atë tila. Po, ju këm lutë zotit vazhdimirë, se në momentin e fundit që Arbijoni vdes, këmë thonë, talat jena dhe ta i këna më këthy. Edhe i këmë lutë edhe maherët, zotë, se në momentin që vjenë të kësë sekundë, thash, o zotë mundë cëma me thonë këtë fjallë. Edhe bashkë me Arbijonin e kemi thonë këtë fjallë, dhe me thonë talat. Arbijoni, ke qenë ofër momentet e fundit? Une shpetim gjithmonë ju këmë tutë që sojna të fundit, se u tutë që a mos po ligna. Mos po ligna e më ikë na muslimantë, gjdo fatkeci e kem bërqë edhe obligim me thonë të Allahot jemë të ajke në më këthy. Se shpresojmë të Zoti me këto, se ka thonë pejgamberi a.s. kush thët momentet e fundit, ose i vdes fëmija, ose një kanë një fatkeci, kush thët të Allahot jemë të ajke në më këthy, Allahu ja umaran një shpi në gjenet edhe thët me loqev, shkrunja shpia e falenderuzve. E na, une edhe gruja jam, këna do është qito mos me hup. Edhe do ditë para se me ndru jetë Arbijoni, unallum edhe diskutum. Tham, për këtë dy njo që shkoj, e hupëm. Po mos të hupëm kër dollëm para Zoti. Të thujem që të fjallë, se qëto Zoti e dënë shumë për e bëvet vetë. Edhe, une ju këmlu Zoti të isholla, nuk e shoka jep shpijert në frimën e fundit. Se, dhe isha mos po ligna shumë, edhe pse të në kohën i këm nejtë ofër, i këm dhonë abdest, i këm afru ofër vetës, të në kohën, saj kur kesh dhim të mloja, e tha dhe mimoza, nuk lypke ndihëm prej doktorve, prej ilaqev. A i theke, babë, hajde kënëm Koran edhe qëtë ma dërën këtu. Se kur ja qëtë dërën këtu, edhe i kënën Koran, Allahu ja pashod dhimët, edhe ja kalon dhimët, edhe qashtu ish, se e kom përjetu me sytë e mi edhe me shpirtin tem. E kom kënu vazhdimisht Koran, edhe të në kuhën nejta me to, gjatë kejt ditës nuk më isha me full me babën tem, për shkak se e ma lupke me full me kamerë me to. E kështu që thësha, mos po mërzit e taj. I alash dorën të në kuhën, gjatë kejt asoj ditës e mas iftari ka ndodhë datës një maj, mas iftari ja ka njës me ndodhë që ta gërqa. Për këtësimi gjendjes? Mas iftari, dhe ditën tjetër, ofër iftari dikon 7-45 minuta, që atëhere ka dhonë shpirt. Edhe, qështë edhe mimuza e njësën do gërqa, është do i loqë që i a vendës shumë ngujë. Aj, për mësë me i rutulugua me përbiguan. Edhe, aj, heqke shumë dhe ju këthejke shpirti. Shumë heqke, për 3 sekunda, qësës ja vendës shë që ato, aj veç vdiske. Edhe, qashtu e ka shtu, dhe e risa në fund erdhë
deri te vdekja. Po para prakisht, unë dula me full në dhumën tjetër me bovën, edhe kur as një minut nuk u shku, Kur po më thirrin, hadi se ju përket sugjendi Arbijonit, kur ju afruva unë, e posh, sikur se herën tjetër qysh hiç kemi ju kthy shpirtin, po që e posh që ju kthy një ngjyrë tjetër e fytyrës. Edhe e posh që nuk ka më kur gjepritina u largova. U largova, e shkova mas mimozës, edhe thëjsham mm. të këqyri reagimin e sojna, mas për ju përketësuet kësoj gjendja në isen, se nonat jenë matë ndihshme, non mo, edhe mas asojna, erdhen doktorët, Doktor Rishat, po. Ofër vazhdimisht doktor në shtëpi, më thonë një kon. Vazhdimisht më vonë. Vazhdimisht edhe pse e diele u kon, doktorët e kanë lënë pushimin, e kanë lënë senet. Kanë ardhur, më thonë. Djali nuk ka shku për shkak të mos kujdesesh të ndërsuar dhe është kujdes maksimal është ata edhe fillim kirurgu më i mirë në Finland. Finland. Edhe erdhi Doktor Risha, njëna prej tyne po ja mot pulsin. Po ja mot pulsin edhe ja nisën mjo dridh dhurt asojna. Doktoreshës, ja japi kolegës të vetë. Ajo ja nisi mja motë, edhe... Kukën dhe latë i shkëshin sa ma shkëshin. Ka fillu me qaj? I shkëshin latë. I ju të dy, asë një pik loti. Na qështë të qështë përri me ty. Edhe, mi muza ja bonë, qështë të qështë përri me ty. A u kry gjithë qka, a mbaraj gjithë qka. Aja e uli kryt edhe së falke. Tha, dikur i boni me kry kështë po. Mi muza tha, ta lohët jem të ajke në më këthy, edhe u bonëm bashk na, edhe tham qëtë fjallë, që shpresoj me këtë fjallë e këna knoqë të modhin Allah, edhe kur e knoqëm të modhin Zot, edhe neve Zotin na ka knoqë në këtë dunjo, na ka fladit zemrën, edhe që po bojmë, po fulëm për to. Dëmë thonë, jeta vazhdan edhe ju dynit fort edhe shpresoj që... Duhet me vazhdu jeta. Jo që na nuk kojnë anajherë. Kërë përfajnë ju në po kam emocion edhe... Po, jo që na nuk kojnë anajherë, edhe na jena njerës, edhe na kem djenja, se shumë... Shumë pikesh kuptojnë sana, qysh nuk po konë. Jo, nuk është veç ljoti që është... Zemra konë dhe njërë. Edhe zemra konë, nuk është ajo... Po shumë, edhe na konë, unë e bilejmë konë tepër e lidhë me djallë, shumë... Si nëna ma. Po, tepër e lidhë. Edhe unë nuk e di, nuk as vete nuk pe një kaj herë, po thomë, mërë, që shikon, po... Fuqia Allahut është mbi gjithçka dhe po na mban sabër edhe duhet me bëj sabër, jo veçan, po çdo prind, se unë jam edhe një grup domethënë ku e kemi nonat me kancer që i kanë fëmin, domethënë edhe aty në ju tham fuqi, forcë, mos u dorëzoni asnjëherë, lëbni ilaçin e fëmis deri në sekondën e fundit. Po edhe nëse Allah vendos që më ndruf fëmia jetë, forcën mane, besimin te Allah mane, sa ajo kur nuk kam juhu. Mija kur nuk vdes, minë e kem, botën tjetër, inshallah e kem venin shumë të mirë të këalloj vetë. Këni pas edhe shumë njerës që kanë arë për ngushlimës, sikur se dhe ajo është një mos letësu se pak për ju, e kanë letësu pak dhimbjën e djalit. Shumë, kena pas shumë miqë, shumë dashamirë, i kena njuftë, si kena njuftë, krejtë kanë shprej ngushlim për djalin tënë. Nuk e kisha ditë sa jehun të modhe ka morë vdekja tina. Nuk e kum dit, as nuk e kësha dit, sa shumë e pas ka ndosht djallin tonë. Ka që janë shumë specifik, shumë e veçanë, shumë e bugur. Une, Bobi tina, veç une nuk e kësha dit. Ku po më nolin rrugë, po më thujnë, po më ngushlujnë. Që une nuk pinja, po falimderit krejtve. Si ata si i njohëm, si ata si nuk i njohëm, jena mirë njësë dhe falenderusë, deri në pikën e fundit për ngushëllimet, për telefonatat, për mesazhet që kena marrë, kanë ndodhur që edhe në 2-3 pas mesnatë na kanë telefonuar prej Norvegjisë, prej Amerikës, prej Suedisë, prej na kanë telefonuar si mua, si mimozën, edhe na kanë shprehur ngushëllime për në Facebook, mos po flasë, tonkuën bile ju thëmë, kërkoj faljen që fse atyne nuk u mujtë mja u këthy, se jo me të po, me të anisit të one, mas taj të mimoza, edhe nuk kena pos ku mja u këthy, që pa tjetër kena mja u këthy, se ata na kanë nëru neve, na kanë nëru neve me mesajet. Po mimoza? Edhe një fjallë të Arbijonit, po du me thonë,
që ndashta na kalon nive një mësim shumë të mirë, nive ndashta na vetë nuk e praktikojnë aq ashtu, Arbijoni shumë ju ka ndihmë prend. Arbijoni ka pas shumë rahmet për prend. Momentin që kish ilaçe shumë të mëdha edhe natën ju thoi kë goja. Ma bëj ke mam, po më thohet goja, po mos u çoti me shku ma qit ujin. Unë rritë shtë, ti mos u bëte lash. Me thonë, ka pas shumë rahmet për prend. Edhe tash kur po menoj unë, tash që i erdha në Kosovë dhe nana jam po shkon po dëm ma qit mu dhe uja që ka, ma po është zoti nana jam, se ma kalon amanet Arbijoni që ma dhe të prindi. Nale po shko. Po prindi me pas shumë. Dhe me thonë, asë një herë mos me mundu prindin, veç për kujdesin e prindit vazhdimisht. Qëfar përrosi e keni për njerëzit që përna shumë, për njerëzit që mund të kenë fëmijë smut, prind smut, njerëz smut në shpi, ose i humbin, ose... Po. Shpëtim, përrosia është për krejt prind që i kanë fëmijë smut, për krejt familjar që i kanë, me thonë, familjar smut, do të mu botë fort, kur mos mu dërzu, deri në sekundin e fundit, mi dhonë vullnet që ati personi që është smut, asë njerë mësë mja bo jetën monotonë, mja bo senet e mdoja, nërsy tina, gjithë mund mja zbut situatën, mi thonë që gjithë shka ka mu bo në regull, po dhe nëse Zotë i dënë me marë qatë person nga të vetit, familjarve, rindve, mi thonë, bëni sabër për hirtë Allahot. Bëni u sabër, Allah kam ju forcu shumë. Shumë, ma shumë se na që menojna vetë. Sabri që shtojnë e ka selametin edhe veç sabër me po. Arbijonit, që kemi folti? Që kemi në thonë sabër, për fond, për publikun tonë që përna shë? Pas këty në fjallë... Ku e gjeshe forcën? Ku e gjeshe forcën? Sa ma shumë në foli e mozë për forcën? Po, sigurisht... Unë me thonë drejtë... Se në Kosovë, në gjare që kanë ndodhë edhe që kanë vdek njerëz, edhe fmi, edhe e masakru, edhe kemi në gjare fatkesisht tafërta. Unë për veti jëmë ngushlu, edhe mi mozë si këmë full, po unë jëmë ngushlu të familja jashare. Ato e këmë gjithë forcën madhështore. Gjatë kohës, kur isha unë në spital, aty kisha ku me këqyrë dokumentare, kisha ku, se s'kisha që ka bëjt jetër, i mshelu në dhumë, ka ndudhë që Arbijoni 15 ditë nuk u dollë për i dhumë e heqë, veç mrena, heqë as për i dhumë mesen, për infekcioneve që ka pasë. E une aty kisha ku me këqyrë dokumentare të nërëshme, gjatë luftë, se sen, une aty e kumë gjithë forcën të familja jashari. Bacari fatë me djemët e vlo tina, të adem jasharit edhe të hamzës, kur u ardhë prej Gjermonie, mas lufte me i po shpijat e tyne, varezat e tyne. Thëjsha, aman jara, bimërëzët, kë erdhë si bur i madhë edhe boni sabër për hatër të Allahut, edhe tha i qëftë dhe ju i letë, rëbëve të mi, familjarëve të mi, se e kanë dhonë jetën për kitë liri. Thashe une, një më ka morë, zëti, edhe ato Allah më ka morë, atyne ja u ka mytë shkohu, a në mu Allah më ka morë, aj që më ka dhonë, se ka posë bërshme më dhonë. Në këtë dynjo, Allahi nuk e ka bërshme në dhonë as grunë, as fminë, as pasuninë, asas gjo, këtu jenë këtë dhorota prej Zotit. Kur dënë t'i japë, kur dënë t'i merë, që ta shënë me t'a dhonë t'y telefonin tem, mas një ure, dy ure, e shfrydzove bolë, thëmë për marë se është telefoni jemë, edhe e thmija është rëbi Zotit, ta ka japë mu knoqë me to, edhe kur dënë t'a merë, nuk banë me t'me t'hotri për Zotit. Edhe unë ju thëmë krejtve, bënë një sobër për hotër të Zotit. Shet një Allahot, Allahu është në mbrojtë si maj malë, edhe mu që i ma ka morë, ma shumë e ka deshtë Allahu, se une edhe nona e vetë. Allahu, une tash, ku e kom djollin? Te aj i cili për kujdeset ma mirë, se une edhe nona e vetë. E ke po kërë thmi, o urzu, o e thej krytë. Jo, i pregadit Allah special me loqe, te trupi ti që mës me u vra, mës me u lëndu. Dhe i thëmë krejtve, merë një shembuj, prej burrave të mdhej që krejt familja ju ka shku para të dhej. Bëni sabër, pështet një Allahot, Allahot është mbrojtësi maj madhë, edhe Allahot nuk i qenë rubit vetë, kur gjë që asë mundet me bojtë? A në ka që neve vdekje fatkeci? Apo mundu me bojtë? Po, nuk e ngarkojnë a vetën që asë mundu me bojtë.
Masi veç erdhë emisionin fund, unë deshta me falenderu shumë Hoxhën Shefqet, Krasniqi, Hoxhën Fatmir, Latifi, nuk kanë pritu, kanë ardhë me dëshiren më të madhe për hotër të Zotit edhe hotër të Arbijonit, se I ka desht të konë gjollë, Shefqetin e ka taku, a Fatmirin nuk e ka taku. I ka desht shumë, Allah nuk jam mënsej mo për zgjolli me I po, e I erdhen për zdektit e vurri. Edhe shumë I falenderoj, edhe I thëm që lëm na për juve që ju kem. Edhe për deshta me cikë, sa dhe e merdhë nuk pe cikë televizionin, cili televizion është, e më shkrujti SMS, tha, ishdol një dezinformat, kishin thonë që doktor Shefqet Krasniqi ka lyp pare për me ardhë në vërimin e djallit tënë. Edhe më lypen me dhonë një intervist, sa është e vërtit ajo. Thash, nuk kini nevoj me morë intervist. Thash, kjo është gënjeshtër e kullume. Se doktor Shefqet Krasniqi me dëshiren më të modhe, me gjithat angazhim që e ka, plus mujnë e shajtë Ramazan, është profesor, është hoqë, e gjithat u ligjerata që për në këshillën, e për në mësën Allah e rujt, e gjitha gjellart I rujt, edhe me thonë kësi dezinformate për hoqën Shefqet, është marre, edhe marre ju këvë gjitha ta, atyne që kanë qpif këtë fjallë, thash, mos ga bëni me transmitu, thash këtë informacion të rajshëm, se është gabim. Edhe për I këtushit, ati me djumi, a jedin ku shumë ka shkrujt, I thëmë, po nëni me loj me të sakta edhe me burim me të sakta, se I hini njerëzve në hak, e ta në shej para Allahot në ryshe dohni. Kur këni vendosë më këthy, në vend në ku jetoni? Ka të një më këthy? Po, me një qëshore kemi këthy. Dhe më thonë, dhe me një qëshore, dhe t'jeni në Kosovë, dhe në mazit qëshore, dhe t'jeni në Finland prapë. Po, në Finland prapë. Prapë në Kosovë, dhe t'vini në Kosovë, sepse e keni shpini ju edhe... Po, ta shemi edhe në Angrilë ma shumë, se kemi vërru zdjali në Kosovë. Po. Ta shemi edhe ma shpesh në Kosovë. Edhe se onet që dëshire këm pas shpetim shumë që me vërru zdjali në Kosovë. Sarnurin shpesh vendoske... Kini dosht edhe atje me vërruz? Po, është e drejta në kam vitë, sa kini... Apo kini dëshirë me vërruz në Filonda, apo të doni në Kosovë me që? Në gjithë këm pas që e në Kosovë. Si do qoftë është dheju I vetë edhe... Shpia vetë. Shpia e vetë edhe nuk ka kush që ndryshon ato. Sigurisht. Edhe bisedu me Arbnurin, Arbnurin që është pëta mërmendja, mësë është larkë që me vizitu ma shpesh, ose t'i shka... Thash, e qojmë Kosovë, thash. Kur dojmë me shku, shkojmë Kosovë. Në Angri edhe ma shpesh me shku në Kosovë. Sigurisht, me orë në shpini juj, në e në juj. Po, po. E thash, ajo është, thash, është qëllimi, thash, ma I miri për të, thash, që edhe ka do shumë Kosovën, po momentin që dashtë të ma orë në Kosovë, ati ju këtë su gjendja, se din që atë ku nuk e kanë leju, doktor, ultimin. Në që atë ku ju këtë su gjendja, edhe nuk arritu me shumë Kosovë, Po besoj që ja kënë krytë do farë amanetet që mi kalon Arbijoni, krejt, edhe u vërës në Kosovë, që që zotin shumë mirë I shkojnë gjithë shka, që shukon edhe vetë, shukon edhe vetë. Normal gjithë shka u konë me ndimin e familjarve, ndimin e rrethit, shoqënisë, dhe me thonë, nuk bën me harrua, dhe me thonë njerin që u konë konkret, dhe me thonë për ndimat dhe financiare se u konë, dhe me thonë shumë madhët, matë mdoja për jeton shkupolli, u konë ajtë cili... A keni pas donatorë për mjekim djallit, dhe po është mimi falendru nëse keni pas donatorë, pse jo? Për mjekim nuk ka pas nevuj se shteti finlandez e kam bullu. Po, për bartjen e tina, u desh një shumë bajagje e madhe. Për bartin e kufumës, që shumë normali është në qafë se nuk punën, e që une shumitën e kuhës... Se 2 vjetë me mjekim djallit. Kum pas ma pak kuhë me punu, e ma shumë kuhë atina. Po, që është tha dhe Mimuza, një falenderim dveçant dhe të përzemërt, I shkon për drejturin tem atje, është jetën Shkupulli, isha Allah Zoti, me krejt ata familje që I ka, e runë, e ashtën bereqetin, se aj për aste një moment nuk e më kalon vetën, e kom posë krahë djathë, nuk I nevoj me mendu për punë, nuk I nevoj me mendu për asgjohë, e më ki mu krahë djathë. Kolekte mi
punës. Të punës. Faleminderit, faleminderit 100 herë. Faleminderit se më kanë nejtë krah, I kom posë krah djoft për gjithçka. Edhe dhimta është më e lehtë kur ki miq, miq edhe shokshëm. Edhe shumë më kanë nejtë goti kërkoj faljen nëse dikon se njëri jon do emocione edhe mundesh me lon me harru dikon po kanë e kum harru edhe kanë e kum përmend let ma bën halal e inshallah zoti aty ne u kthem për të mirë edhe më të mira se unë nuk më ia u kthy. Edhe sta me cik edhe te puna e varrimit ka ndodh një rast specifik që mas ne mund na më u dërgu me fotografi gjatë momentit kur ish koha e namazit drekës, mas namazit drekës u varrës ke Arbijoni, mu më bonin ndër hëgja I fshatit tim lindjes beqeq thirët, edhe tha mu nësh me thirë o zonin. Gjatë kohës kur unë e thirësha e zonin, Allahu ja boni lartë në qil shkronjen A. Ja e kom të fotografune, të inqizune, krejt qili u koni kaltërt. Veç shkronja o e theksune, ta mëm o, ja u dërgëj une mas emisionit, ja u dërgëj krejt, fotografit, videot, që len me kuptu se Allahu është mburujt se edhe mbikqyrë si I tina. Edhe që aja ma ka fladit shpirtin, është rast I jash zakonshëm. Dhe më thonë, dhe kemi këtë pamjet, se kemi në dërgu. E kemi me video, atë më fshat të emin, të shpia jem, edhe në pjesën verjore, ajo në pjesën verjore o konë në theksone shumë. Metrovicës. Po, ajo o konë në theksone shumë, që nuk e di, unë jem befasu kër I kom po ato incizime, ato, jem befasu shumë. Arbler, Mimuza, unë I falendoj shumë që keni ardhë, edhe njëherë në emër të kestafit tonë dhe të publiku tonë ngushtime për djalin. Shpresoj që kezë bashku edhe publiku e në shimin e parajs bashk me ata tjerë që gjindën andej. Shpresojmë që fëmijët e Kosovës dhe të këtë botës të rritën lumtur. Unë nuk kam fjallë tjera përveç që mi falenderuë dhe për këto fjallë dhe për këto emocione dhe për këtë qëndroshmeri dhe për këtë forë që keni sjellë sonte para nesh dhe para publiku tonë. Shpresojmë që nga ju të dytë të këtë Plasë fëmi tjerë dhe që është thëmë në Kosovë të bëhatë një më halë për juve dëve. Faleminderit shumë, na jemë mirë njësë dhe falenderus juve, si staf ty, si moderator që me të vërtet na I knoqë zemra të tëna kur të shuhëm prej atjeshit. Faleminderit shumë, kërëtë si jasë dhe jonë. Kur të shuhëm edhe në hjek një molë të Kosovës, se me të vërtet neve kushtet ekonomike, jeta në Kosovë, se na nuk është që s'kena punu, kena punu, po që rast I djallit tënë, ishtë e shumë fëmive tjerë, po duhet me qitë dorën, me shtratë dorën, edhe me lypë për një mjekim matë mirë. E, deshtëm na mjë falenderu ju e shumë, e gjitha tyne që e kanë mundësu realizimin e këti emisioni, edhe gjithë familjarëve tënë, si kur në Kosovë, si kur atje, se në Finland, se që kanë bo për neve, ishala zoti me të mira jo këthen. Falendej shumë që ishë zonde këtë pjesë partë e të emisione. Falendej shumë. Falendej. Publikit dashur ishë me një qift specifik, me një qift I fort, emocionalisht, I cili e ka humë djallin e vetëm dhe vazhdon me bojitën stojkisht, vazhdon me dha mesajët fort asë njerëzit edhe kanë nga njerë humbje, por jeta vazhdon. Edhe njerë falendej shumë. Marketing dhe shimi pas pak. Jemi në këthim nga pjesa parë dhe falenderojmë ata që janë me ne tash e shumë vite në Kosovë Show, Cima Construction, kompania më e madhe në Kosovë për ndërtimet në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Cima Construction është emri më I madh I ndërtimeve në vendin tonë. Pijen tonë zyrtare të këtij emisioni Golden Eagle e prodhuar në Theron, Suharek dhe pijen 100% pa sheqer Relax, të dy pije me të shitura në vendin tonë dhe jashtë vendin tonë, prodhim vendor 100% shije dhe cilësi Golden Eagle dhe Relax. Nga shitja këtyre pije u krijohet edhe fondacioni Golden Eagle, I cili ndihmon njerëz me nevoja anë kënd vendit tonë. Shkojmë në Prizren pak tek Italterm, kompani që merret me ftohje dhe ngrohje
Brendin juhur italian Ferroli, tani e kemi në Republikën e Kosovës, e kemi në Prizren dhe në Suharik. Rend runa, makina me qëra në rrugën fushkosorë Prishtin, makinet lojot të ndryshme, qmimi i arsyshëm, veturat, akull. Rend runa, ju që kërë nevoj për makina me qëra, e kërë një adres tani me në Prishtin dhe në fushkosorë. Rend runa, X-Ford në Kaçanik, kompanija me modha shqiptare që përdon izolus të shtëpive. Gjdo shtëpi në Kosovë duhet të jetë izoluar nga brendin johur X-Ford. Shkojmë në Arton Allegro 12, lagjet me të mira për momentin në vendin tonë që pëndërtojnë një vend atraktiv me 4 stinet. Allegro 12, shtëpia në shqitje, të metrajat të ndryshme, pamje, mahnice, shtëpi me cilësit lartë, Allegro 12, Labirët Regja dhe Bekim Halaci, mund t'i kontaktoni. Dzeni metal në Prishtinë dhe në Malishevë, një kompani që merët me punimin e metalit, e keni në dispozicion. Porosin, u adërgojmë edhe në mbarë Europën tonë të vjetër. Dzeni metal në Prishtinë dhe në Malishevë, Skandora AB në Mitrovicë, ju që dëshironi punësim në Skandinavi, në Suedi, drejtoni tek Skandora AB sepse bën ndërmjetësim me viza punën në shtetin Skandinavë, Suedin. Nga Mitrovica në Tiranë tek Spitali Kontinental, një spital me staf profesional nga Shqipëria, Kosova dhe mbarë Evropa. Ju që kërë nevoj për tretmonë shëndetësore, Spitali Njohër Kontinental në Tiranë, ju pret me shërbime dhe çmim të arsyeshëm. Falënderit këtë partnerëve tonë që janë me ne në këtë emision dhe duhet të jenë me ne në këtë emision. Për dukin ti me sot është kujdesur moda City në Ferizaj, tani ka filluar sezoni i verës dhe mund të gjeni veshje nga lloj të ndryshme të cilësisë lartë, por në Ferizaj ju mund të porositni edhe online në Instagram të moda City. Për dukin ti me art në flok të rruga B, grimer profesional, për vajzat dhe për meshkuj, ju pret një 15 orë në dit. Faleminderit këtë partnerëve tonë që janë me ne. Para se shkojmë të misafiri, dytë personë të shkojmë me një histori të Bergati nga stafi ynë në Kosovë Show me stinet e arta. Ndjekën në rjetet sociale. Sot kam mysafir një këngëtare shumë të ëmbël, shumë të dashur për publikun, ajo është Loreta Kacka, Lori. Lori, mirë se erdha në stinet e arta. Mirë se gjeta, zemër, faleminderit shumë. Neve, për Lori, na intereson ma shumë për ditëshmëria saj, jeta personale, edhe si e kalon një ditë zakonshme Lori. Çka bën një ditë zakonshme Lori? Sa ora zgjohet? Po, mendoj që ditët nuk janë të njëjta. Po, do të thënë se po të ishin të njëjta, pastaj do kishin kaluar në monotoni, por e përgjithshme, ajo ditë vetmia është shumë e thjeshtë. Zgjohem herët, më pëlqen të flej pak më herët edhe të zgjohem herët, sepse kur zgjohesh herët e merr ditën përpara normale. Edhe zgjohem herët, ja bëj vetes një kafe, herë e pi në krevat, herë e pi pranë televizorit, ose ndonjëherë kam dëshirë që ta pi me shoqet, se varet e kam Violetën atje, ose po, shkojmë poshtë në kafe e pim. Po zakonisht një kafe në parë neve të dyja e pim mirë në shtëpi, pastaj të tjerat vazhdojnë jashtë. Kështu që ja bëj një kafe vetes. Ka raste që ha mëngjes, ka raste që nuk preferoj, se varet edhe se si zgjohesh, kupton? Ndonjëherë kur kemi në një xhirim, kemi dëshirë që atë ditë stop bukës, ushqimit, pijeve, se puna e pustanit se si do të rri, kuptohet.
Mëngjesi në fakt është shumë I rëndësishëm, po thash herë hajrë se ha, mundohem që të ha sa më shëndetshëm. Zakonisht ose drithra ose të dalim edhe atë pastaj. Po. pastaj zakonisht punët tona janë sillen të gjitha rreth profesionit. Po. Domethënë një përditshmërie jona edhe pse quhet dita, domethënë një ditë e përditshme imja e zakonshme, prap nuk është e zakonshme sepse ka të bëjë me komplet me profesionin, duke u nisur nga rregullimet tona, domethënë edhe si femra që jemi nga trajtimet që kemi jo të fytyrës, jo të trupit, jo make-upi, pastaj veshjet, të cilat na marrin kohë, nëse I bëjmë diku ose nëse I blejmë diku duhet të shkojmë përpara, të provojmë si na duket e kështu me radhë. Marr masat e gjitha me radhë. Po. Tani do të ndalem pikrisht te stili I jetës Lorit, te stili veshjes veçanti. Cila stin e vitit e përshtatet më shumë Lorit për stilin e veshjes saj? Ah, sa pyetje interesante. Atëherë, cila stin më përshtatet më shumë? Unë do të thoja më shumë komod. Po, më komod edhe mendoj që pranvera, sepse në pranverë unë I dua shumë ngjyrat. Edhe në pranverë ke mundësi, domethënë që të zgjedh pranvera dhe vera, kuptohet, po fillon që nga pranvera. Pastaj pranvera, domethënë ka gjëra pak më të lehta, me mëngë të gjata. Dimri, jo se më pëlqen si stin, edhe jo se nuk përshtaten, po prap është pak ajo zymtësia, normal që ti do mundohesh të zgjedhësh ngjyrat pak më ngjyrat më të errta, edhe pse ka pasur vite se varet edhe nga moda, të cilët stilistët ose kreatorët na sjellin. Po. Edhe ka raste që edhe në dimër preferojnë ngjyrat, po, patjetër. Kështu që pranvera është ajo e cila unë e gjej veten më mirë. Po, gjithsesi, se ndihem edhe mirë, edhe më mirë kështu si po. Ndihem edhe më mirë nga ana shpirtërore, se normal çelim lulet, çelim dhe ne. Po. Çajo. Prandaj, se çish nihesh, edhe çashtu reflekton mandi. Pa diskutim. Për stilin e Lorit, kujdesesh vet për dukjet e tua, si jashtë skene dhe në skenë? Apo konsultohesh me koleg, apo me stilista ndryshëm? Tani në përditshmëri, normal që janë gjithmonë idet e mia, zgjidhjet e mia dhe kur I ble. E dim që Lori është shumë e kurumë, si skenës jashtë skenës. Unë edhe kur ta takoj Lori jashtë skenës, Lori është perfekt në stilin e saj. Prandaj ta bëna pyetjen. Faleminderit, në fakt gjëja e vetme kur dal gjatë ditës është që unë nuk bëj make-up. Do më thënë, gjatë ditës më shef asë njerë me make-up, asë njëherë, edhe nuk më pengon absolutisht, nuk më pengon edhe nëse dikush të që ka fare mirë pa make-up, ose nuk që ka si në televizor, se më ka bërë rast, më ka pas rast, më ka bërë vaki që më kanë thënë, për shumë në aeroport ose diku, se thash, gjatë ditës preferoj që t'jem shumë naturale, po në veshje mundohem që prapë se prapë t'jeta I kombinimi, aji, do më thënë, sportivja, sportiven e kam shumë në shpirt. Elegante na sportiven, jashtë skenës e kom fjallë. Jashtë skenës është sportivja, do më thënë, mundësisht unë të rria me tranerka ose tuta edhe atlete, patika, gjithë ditën në shtëpi jam gjithmonë me pijama, domethënë është kështu pa diskutim. Ma lehtë. Edhe du të jem sa më komode. Këtë komoditetin në fakt e kërkoj sepse dihet që neve kemi pak problem punën e skenës, jemi gjithmonë me taka, gjithmonë me make-upi, edhe jemi lodhur, po, jemi lodhur pak nga ajo nga elegancia dhe nga gjërat perfekt. Si make-upi, si edhe garderoba që është pak më ose normal, garderoba e skenës gjithmonë është më ndryshe se ajo ditore. Edhe kjo ka bërë që unë, domethënë, ditën të jem sa më komode, të ndihem sa më mirë me veten. Mos të them o bo më vrau këpuca apo më shtrënguni çik xhinset apo e ke parasysh apo bluzja e shkurtër, jo. Sa më, domethënë, sa më gjerë dhe sa më lirë. Sa më lehtë. Po ta blesh ose duan. Po ta kthejmë vlerë parash. Sa kushton e gjithë garderoba Lorit, prapërsisht? Shumë vështirë ta di edhe unë, me thënë të drejtën. E di që shpesh më thotë mami me babin që nëse nuk do kishe blekër gjithë të garderobë që ke, do t'i kishe blerë një 2-3 hotele, apo nuk e di. Do me thënë, s'po flasë më, nuk e di. Po, a nuk mere më me atë qarë po, që ka ikur, po, se pasaj më zëndimja kokës. Do me thonë, bagi, ka
e ka li vlerë të madhe. Ta është simbolikisht, se po, po pati së. Po, dikush ka që me blej shpia, dikush hotele, dikush garderobë, po, që ka ka li vlerë? Jo, jo, nuk ka kjo është personale. Është gjithë kusht ka ato veset e veta, po. Do më thënë, mirë po veset e mija shuqyri që janë të lidhura me profesion dhe janë të mira. Gjithsesi, gjithsesi. Se unë nuk pi as alkohol, as cigare, as do më thënë që të më bëjnë keq, e mora kështu si shemull, po them ato pare që do t'i argjoja për shemull për cigare ose për alkohol ose për diçka tjetër, unë blej rroba, kupton, edhe është shumë mirë. Se jo, e kënaq shpirtin tim me këtë gjë që unë e kam për zemër dhe e kam pëlqyer gjithmonë. Për vendosjen e aksesorëve Lori, a i praktikon jetën e përditshme? Apo? Nuk është se jam shumë përdoruse aksesorëve, si që shikoni dhe vetë Artushe. Mirë, shumë. Përdor, vatë, zakonisht më përqenjë gjërat e vogla. Për shumëllë, nëse përdor vëth të vegjel, shumë të vegjel, mund të përdor një bijuteri pak më të madhe, do më thëmë, po jo ditën, flasë për ditën në rase shumë të veçantë, ose vetëm në për intervjisa më tepër, se në jetën e përditshme jo, kam qef, do më thëmë, t'jem sa më shlirë. Jetën e përditshme Lori shumë e shlirë, më përqenjë, po... Anë skinë perfekte, me gjithë detaj. Falem dhe perfekte, se... Po, gjithë detajet. Po, mundohem, po. Aksesori është pjesë shumë rëndësishme e garderobës. Po. Në fakt, unë kam pak problem të përzgjedhja vetë kështë personalisht, por gjithmonë ja le stilistit që të vendosi, do më thënë, në përzgjedhjen kështu që t'i kemë sa më sakt. Sa më sakt. Ditën pastaj nuk përdor edhe përdor gjërat vogla, të cilat mendoj që dihet dhe unë t'i përzgjedh edhe vetë, zakonisht. Në jetë dihet që ka rëndësi edhe shëndeti fizik shumë. Sa i kushton rëndësi kësaj pjese Lori, cili është ushqimi preferuar, me çka ushqet Lori më shumë, a bën fitness? Po, me thënë të drejtën, fitnessi nuk është se e kam shumë qef, dhe e kam praktiku her pas here, po sërse kam qenë shumë e rregullt. Por faleminderit Zotit, unë përgatis shumë mirë vetë, dhe i kushtoj shumë rëndësi ushqimit, në fakt, në përgatitje. Do shta dhe kjo më ka majtë në formë, pastaj edhe puna, sepse puna jonë është që ti hargjon shumë energji edhe gjatë performansave, edhe si kur mos shkosh në palestër, je gjithë kohës në lëvizje, kështu që është një lloj palestre, edhe ajo. Edhe prandaj, gjatë pandemisë, pata pak probleme shtimin e peshës, se edhe pse mundohesha, do më thënë, në ushqim, në gatim, prapë kur nuk je në lëvizje, kur nuk ke eci, apo një vrap, një gjusëmorë orëshën dit, është problem, nuk e mandu trupin në formë. Me gjitha të në ushqim të pak të në kujdesem shumë, edhe pasaj mundohem që gjatë ditës të hecë, një gjusëmorë ose një orë, kur e ka mundësin. Palestrën do filloj që ta praktikoj, do filloj sepse e shofë që kam gogja nevoj, tani normal vera unë përderi sa të shoh që s'ke nevojë ta bëra pyetje la mirë është palestra jo. Po tani okay, puna e peshës është diçka tjetër, po tonifikimi pastaj po. Ajo bëhet me palestër, kështu që për këtë kam nevojë pak. Dalim pak te karriera, te muzika, aty ku Lori një jetë mas mirë, ku është një jetë më rahat. Çka i përshtatet më shumë Lorit me kënu në dasma, në përmramjet ndryshme muzikore, qoftë në diskotekë ose në mramje rinore ose mramjet e maturave, apo kur e gjironi klip me një balad për qeft vetin? Ku një është më rahat? Në për klipe nuk është ndihem rahat, se në për klipe është taj stresi. Gjithmonë e kja stresi që shko me dalë. Pa tjetër, do më thonë një je në stres njëherë para se me a fillu klipit për detajet, se ka shumë prapaskenat, njështet nuk i din prapaskenat e një klipit dhe kujtojnë, shumë vetëm ato 3-4 minuta dhe dhe në wasa bukur, po për të ardhë dhe ato 3-4 minuta dhe më thënë është një punë shumë e madhe dhe një stres shumë i madhe, më thënë të drejtën, se jo gjithmonë janë gjëra që mund t'i bësh aqlete dhe t'i gjesh aqlete, ato gjëra që të duhem për klip. Unë vetën e ndje shumë mirë në dasma një, sepse në dasma, nga zmende, jam shumë afer me publikun. Po, me publikun, me musafirt. Jam shumë afer me ata njerës të cilët më kanë ftuar në atë gazmend të tyre, në familjen e tyre. Edhe faktikisht, në dasëm është publiku i garantum me një fjallë. Po, jo të për publik të garantuar. Edhe shkojnë krejt me një... Por, edhe pse dasma ka, do më thënë, dasëm është një përgjësi shumë e madhe. Po. Edhe pse, do më thënë, në një koncerti nuk e ke publiku në garantuar edhe në dasëm e ke, në dasëm është përgjësia shumë e madhe. Sepse aji që të kaftuar në të gazment,
ndoshta e bën vetëm një herë në jetë. Edhe pret ti më dhon. Dhe pret që ti të japësh maksimumin e maksimumave. Dhe normale që përgjithësia është te masë e madhe dhe ti je, domethënë, gjithkohës që të japësh maksimumin, duhet të jesh e koordinuar me orkestrën. Duhet të jesh shumë mirë me vokal, domethënë duhet të jesh e çlodhur, që zakonisht neve na ka bër vakio se ka pas raste që nuk kemi qenë edhe në maksimumin e çlodhjes tonë sepse të këndosh ditë e natë. Megjithatë, faleminderit Zotit, unë kam një energji që gjithmonë del ajo më e mira, ajo lodhja nuk para më kuptohet në për këto edhe është vetë natyra ime, ekip pozitive, po, shumë pozitive po dhe, për e natyre. Dhe dashuria që kam për këtë profesion, për këtë punë, e bën atë që të mundohem që edhe reflekton maksimum. Shumë mirë te publiku. Mbrëmjet e maturave i dua shumë fort. Mbrëmjet e maturave, edhe pse normale nuk është se ti shkon për një pagesë, pagesa dihen, do më thënë, nuk është parja në pytje, është thjesht që atje unë dihem sa ata maturantë. Po. Edhe është një ndjenjë e tyre. Edhe pse lodhja është shumë e madhe, orari është, domethënë, i stërgjatur, ata të bëjnë të ndihesh mirë sepse kur ti këndojnë këngët e tua nuk ka kënaqësi më të madhe. Atje e kupton, domethënë, edhe e din se sa kanë vlerë këngët apo projektet që ti ke sjell ndër vite. Kështu që maturat, pastaj normale edhe që mbrëmjet nëpër koncertet e mëdha, festave siç i kemi zakonisht, se koncertet e mëdha bëhen vetëm për festa, domethënë për 8 mars, 28 nëntor, pavarësia e Kosovës. Për 28 nëntor, dihet, domethënë këto janë festat e mëdha, të cilat kanë goxha vlerë, sepse kur është publiku në një numër shumë të madh edhe ti ndihesh i vlerësuar. Po. Që zakonisht ka dhe kolektë të tjerë se nuk do jesh vetëm në ato koncerte, edhe diskotekat pa diskutim. Dashnia është e madhe për të gjitha, do më dhe në të gjitha ndihem mirë, por i ceka pak më mirë këto të tjera se ku Lori do më dhe ndihet të mamë si në shpi, Lori si ku përkomon kam... para familje. Po, Lori ju kam bërë shumë vite në skenë, qka kishe vequ diqka një projekt tonin shumë që e ki për zemër, një projekt tonin që e ki lansum. Është pytje pak e vështirë. Se... E di që ki shumë të mira, edhe po një që kishe mujtë me vequ. Atër unë, në fakt, gjithmonë e kam vequ Amerikën. Gjithmonë, kur është bërë fjalë për projektet e mija, kam vequ pak Amerikën. Nuk do të thotë që nuk kam dhe të tjera për zemër. Pa. Po, kjo këngë, edhe kur nëse e ven makinë, se unë zakonisht makinë nuk e të gjoj vetën, se gjej gabime nga më të ndryshme. Kritiku se ndaj vetë vetës. Nuk e të gjoj dot vetën, nuk mundëm. Mund t'a dëgjoj vetëm atëre kur sa ka përfundu kënga, që t'ja pa të vlerësimin tim, kaq, më shumë jo. Po, Amerikën mund t'a dëgjoj edhe në një herë, për shumë kur këthem vonë nga në një mbrëmja apo nga në një gazment, mund t'a dëgjoj. Êshtë një këngë që e dua fort, ka shumë emocion si këngë, kjo është kënduar në këngë magjike, në 2007, edhe ka një klip shumë të bukur dhe ka mbetë si këngë. Të më thënë, akuma dhe sot unë e shof që njerëzit apo fansat e mi ma kërkojnë në prezantime të ndryshme. Tani po dalim të projekti fundit që ka lansu Lori këto ditë, edhe na fol ma shumë rreth ti, kush me kënë ke punu, si ka shku gjirimi i klipit, si e ndi, si është prit nga publiku, si quhet kënga, gjitha. Tani, kënga është një këngë nga Bertan Aslani, që është lansuar para shumë vitesh, më duket në 2013, kujti thua Gjan, një këngë që unë gjithmonë e kam dashur fort si këngë. Edhe që ke shpreje kur ti thua Gjan, shumë është e mirë dëshysh. Po, shumë e mirë. E omël. Dhe më pëlqeu ta sillja në një formë tjetër, sepse ajo është një këngë, është balad, por është balad me ritëm, ritmike. Dhe unë desha ta sill në një mënyrë akustike edhe në stilin tim. Mundohesha të jepja ato lulet e zërit tim, karakterin e vokalit tim. Po. Ashtu si që mundohem edhe në për projekte tjera, këngë të tjera, kuptohet. Realizimi kësaj këngë u bë orkestrimi nga Street Staffaj, të cilin e falenderoj pa fund, sepse ka bërë një super orkestrim edhe një rënje të gitarës, një solot, si a i, kemi një ndër më të mirët edhe. Po, mjeshtër. Po, është mjeshtër, janë duhet pa tjetër të ateksojmë të gjë. Dhe është punuar në studion e dy djemve të cilët shumë të talentuar në duo Basta Record, këtu në Prishtinë.
papi edhe Endriti, mos ia ngatroj. Dy djem shumë të mirë dhe shumë të talentuar dhe ja kanë dhënë tamam atë vulën për vokal plus, e kanë punuar jashtë masë mirë. Pastaj klipin patjetër që një falënderim sepse Arbijoniti I produksionit TikTok video së bashku me Edin, edhe pse ajo arë e bukur, lëndin e bukur që shfibet në klip ishte komplet balt, sepse ka rënë do më dhënë një javë, a dy javë reshtë shi edhe ishte shumë problem për të hyrë atje. Nuk kanë hezitu as pak për të bërë eksperimente se ku qyshte, ku duket drita më mirë. Ajo është vetëm një, nga që është cover, nuk është se është në një klip, po, si klipet e tjera po. Me shumë skina, me shumë garderoba. Thjesht, do më dhënë unë kam dashur të bëhet në natyrë, sepse momentet të cilat po kalojmë janë pak të vështira për të gjithë dhe për të parë pak natyrë, për të ndirë sa më mirë, për të parë atë gjelbrimin edhe atë pemën që është e vetmja në atë vend, ajo bukuri. Vetëm suksese, Lori. Faleminderit shumë. Shpresoj që ti nuk e mund dalë me kaq. Jo, as pak. Unë jam duke punuar akoma projekte të tjera edhe shpresoj që një ta kem së shpejti, por ka goxha punë. Lori, keni udhëtu shumë gjatë edhe ndër vite në për vendet ndryshme të Evropës, në për turnet ndryshëm. Në për botë. Kisha dashur të na ndodhi që ju ka bo shumë e qesh gjatë atyre ditve që ju keni qenë stërlodhur pa gjumë në për udhëtime, në për koncertet një pas njëshme. Diçka që ju ka... Diçka që ju ka bo me qesh shumë që me harru krejt atë lodhin ju. Një diçka që të bjen men me vequ. Tani nuk është se për më kujtojt në një rast këshu konkret, por... Logaritë që neve, kur këtheshim nga koncerti, ose më mirë të them, shkonim në aeroport, zbrisnim nga avioni, shkonim direkt në diskotek, edhe, ose në koncert, varet, po flasë për mbrëmjet jashtë, për shumë që i kam pas. Bëjshë gati, përgatiteshe, dilje këndoje, akoma ishe me veshët e blokume nga avioni, dhe me zërë mërshë vetën. Edhe shkoni blokove veshët atje, edhe më keqë akoma, po. Përfundoj e performancën, kishte raste që vetëm ndroheshim, jo kishte raste, por në shumicën e kohës, edhe thë njërësit u knaqit u pa vendet bukra, po ku kemi pa, vetëm diskotekën kam parë dhe rrugën kur kam shku, edhe rrugën njëse nga njërë natën, së shqipja si gjë, edhe direkt në aeroport, edhe normal, I ka taku 24 orë pa gjumë, po shkonim në aeroport, kishte raste që shkonim pak më herët, se barëshe, edhe... pa tjetër që të zinë të gjumin ullësa, këpton edhe të nashqike dhe më thënë kërë këtheshin edhe unë që ruja çantën, se thësha të pakten çantën mësë më marri mërri, çantën mësë më marri dikush. Dhe jo vetëm unë, po gjithë artistët I kishe këshu dhe në njëri dhe këshu duke të e lëshu krejtë shtë kokën. Komplet, edhe në avion shpesh herë në ka bërvaki, do më thënë që të gjejmë kokën të dikush tjetër në gjumë, se aqë lodhje e pa parë dhe pa gjumësi, kupton? Këto me vërtej njërzit ka pas raste që në një turnin, edhe në, se di, duke që me bigin kemi qenë, në kanë gjiru edhe pas të vetë kure kam pa vetën duke fjetun, se unë edhe kam dëshirë në fakt sa të hype dhe si kur ashtu flejë. Gjatë të thimit. Qëtësëm, edhe si ku më shprejnë bëllë sytë edhe rrinë në avion. Se nuk kam frikë, nuk e kam probleme. Puna e bëndë vetën, Lori. Të janë qësharake, të janë dvujqme, se njërzit e nuk knaqët, u thënë që u knaqët, po faktikisht kjo, përveç se është një dashni ndaj profesionit, është dashni ndaj kësaj, ndaj muzikës, është edhe profesion. Po, gjithsesi. Edhe kështu që është punë. Është punë edhe këto janë pjesë punës, janë edhe janë interesant edhe mi kujtu edhe të bjenë me qesh. Ka dhe shumë gjërat të tjera, se janë kaq vjetë, karierë, po të më thënë këto e mora si shumë se nga ka ndodhë gjithë, këpëton duke fjetë në për aeroportë. Mirë shumë. Lori, tani veç se jemi në fund intervistës dhe une kisha dash me të falenderu shumë për kohën që gjete, ishte knaci t'ishe me mua në stinë të arta. Sinqerisht, ka kalu aq shpejt dhe jam knaq aq shumë sa kemi bërë mua vetë si kur dalim si dy mikesha për t'pirë një kafe apo një qaj, për qef. Edhe shpresoj shumë që këtë energji ta kemi për cilë edhe të publiku, ata të cilët përndjekin. Edhe të cilët nga vlerësojnë pa diskutim të mirat edhe të këqijat, sepse unë kam dëshirë që
ata që më duan, fansat e mi në këtë rast, ose publiku i gjërë, jo vetëm të më lavdroj për ato shka bëj, po të njapi dhe kritikat e vetë, unë i marë shumë për bazë. Normal, se na përmisomit gjatë aty në kritikat. Pa diskutim, kritika gjithmonë është shumë mirë. Askush nuk është perfekt. As pak. Gjithmonë kritika të... Njeri gjatë punës, ka dhe gabime. Nëse s'bën gabime, atëherë nuk mund të bësh asgjë. Domethënë gjithmonë rreziqet duhet të rrezikosh për diçka që të fitosh diçka tjetër. Edhe patjetër që këto janë pjesë të jetës edhe pjesë të profesionit. Prandaj thash që kritikat gjithmonë janë të mirëseardhura, përveç se aty kur nuk janë më kritika, ku janë komente të cilat hyjnë ke jeta personale, ku hyjnë te diçka tjetër, të cilat prekin gjëra personale. Gjëra që nuk të njohin as pak nga afër, as nuk e din as absolutisht se çfarë personi je, por direkt, domethënë, kanë fjalë me të sulmojnë, me të sulmu pa. Ka edhe kësi raste. Megjithatë, këto kemi fillu t'i marim kështu normale, jo afër zemrës, njerëzit që kanë kohë, me komentulet, komentojnë, është drejta e fjalës, liria e fjalës edhe e të shkruarit, kështu që nuk mund t'i pengaj. Edhe një herë, Lori, shumë faleminderit. Faleminderit, Arta, të nëjtësi edhe t'uroj shumë sukses. Shumë faleminderit dhe ty, gjithashtu.